Bashkia Shkodër është gjovitur me 5 milion lekë të vjetra nga Inspektoriati Shtetëror i Shëndetësisë për situatën e rënduar që u krijua nga ndotja masive në shkollën 9-vjeçare të Bardhajve pak ditë më parë. Këtë konfirmon kryeinspektori për Shkodrën, Zamir Lazani. Po, në përputhje me ligjin e inspektimit sanitar, ISHSH-ja ka marrë mas në shkuse për zyren e arsimore pranë Bashkisë Shkodrës për mos pajisjen e shkollës me detergjenta dhe pajisje sanitare që janë të domosdoshme në aktivitetin e përditshëm të shkollës. Në përputhje me ligjin, ne kena marrë masat tona, janë penalizu për gjendjen, ka vlerën e 500.000 lekëve. Edhe me kënaqësi vrem, sepse bashkia ka reflektu, ka qu pajisjet dhe ka premtu që shkolla do të mahet me punojës sanitar në mënyrë që kjo gjendje të mos degradojë. Kryeinspektori Lazani shprehet se pasi inspektimit të dytë në shkollën e Bardhajve, situata ka ndryshuar dhe shkolla është pastruar. Dërgum edhe herë trupin inspektuese për verifikimin e gjendjes dhe realizimin e detyrave të lëna. Nga inspektimi dhe raporti i sjell nga trupa inspektuese, vrejmë me kënaqësi sepse detyrat janë realizuar dhe situata në shkollë është stabilizu. Lazani ka dhe një thirrje për gjitha drejtoritë e tjera dhe Bashkinë Shkodër që të mos krijojnë situata të tilla duke lënë pa i pastruar shkollat, sepse do ndëshkohen me xhova. Përfitojmë nga rasti, ju bëjmë thirrje edhe bashkisë, edhe drejtorëve të shkollave që do të jenë në qendër të vëmendjes nga ana e inspektoratit sanitar, edhe në qendër nga opinioni që të mos degradojnë situata për neglijencat aty edhe të këtij, për me kriju probleme sociale. Shkolla 9-vjeçare e Bardhajve nuk u pastrua për një kohë të gjatë, për shkak të mungesës së sanitareve, sepse këta të fundit nuk ishin paguar për një kohë të gjatë, gjë e cila bëri që ISHSH të gjobisë Bashkinë Shkodër.